me pjesën e moderimit, të intervistimit, ti ke patur dhe një eksperiencë tjetër, Breaking News në Top News, apo jo? Po. Kështu që si ka qenë ajo eksperiencë, ti tani rikthesh, po themi, moderimit dhe intervistimit të njerëzve, personazheve të ndryshme nga gjitha fushat. Ishte gjë shumë e re dhe ndryshe për mua, për shkak se në momentin që ne kemi nisur në Top Media Breaking, në Top News, ka nisur gjatë zgjedhjeve të vitit 2021, zgjedhjet e përgjithshme parlamentare, edhe përveç se ishte një gjë shumë e re për mua, ishte e re edhe për vetë televizionin, ishte era e parë që Top News i kalonte në programe të mirëfillta dhe patjetër që e ndjeva pak, po themi, përgjegjësinë, presionin për ta bërë këtë gjën mirë, siç duhej dhe duhet të kuptoni vetëm për një gjë që përpara nuk është se kisha shumë interes të kuptoja apo të dija se çfarë realisht ndodhte, pra dija gjërat e përgjithshme të politikës, po jo gjërat e mirëfillta. Edhe më desh një punë shumë intensive, thuajse çdo ditë filloja të kuptoja, dëgjoja, lexoja, mësoja lajmet, pra sidoqoftë është vërtet kjo shpreha fake it till you make it. Mund ta them. Fake it till you make it, po në fakt un kur dola në program pata që në fillim duke qenë se ishte fushata, ishte muaj i fushatës në moment që nisi programi, kishte debate shumë të, domethënë mua imagjino në ditën e dytë të emisionit, ka ikur nga emisioni Elisa Spiropali për shembull. Ka ikur nga emisioni. Po, pse, ka ikur nga emision, ishte në një përballje me Grita Dumën. Që ta dini. Po prandaj. Dhe është larguar nga emisioni dhe kanë vijuar emisioni vetëm me Gritën atë ditë. Po. Për çfarë si u larguar? Kështu që po kishin përplasje politike atko, Partia Demokratike, Partia Socialiste. Akoma i kanë, po. I kanë, po nuk besoj që Elisa sot do ikte për shembull. Jo, se Grita do top story tani. Elisa do rinte. Po që ka qenë dita dytë e emisionit edhe Elisa është larguar nga programi edhe vazhdova programin, domethënë nuk është me qetësi, e menaxhova po, mirë. Po, edhe në moment tash okay. Politika do zihet gjithmonë. Si Dorela, do të ikni? E tillë është politika, nuk e ç'bën. Po Grita okay. Ndonjë Grita. Po Grita ndej deri në fund. Po si për Gritën. Grita ndej deri në fund, vazhdoi programi atje me radhë, po që atje ishte momenti kur ne kuptova që okay, ata do largohen, do nxehen, është pa jo ka qenë person i parë, po themi që ka ikur nga. Dhe kjo në fakt është tipike në studio të tilla televizive, po si Dorela pavarësisht viteve që mund të kesh në ekran, rrjetet sociale bëjnë të tyre dhe ndonjëherë momentet më tipike që mbahen mend janë ato virale, si për shembull rasti me Spartak Ngjelen, nuk e di nëse do të jetë më i ftuar në Shqipëri. Përballë si Dorelës. Na e përshkruaj pak çfarë ndodhi. Që edhe tua rikujtojmë dëgjuesve dhe shikuesve. Në fakt avokati nuk për herë të parë në jetën e tij nuk është se u largua, unë ja kërkova të largohej. Edhe ai vendosi të qëndronte. Pra tha, nuk e kam me ty, tha, kështu do vazhdoj të rri. Bën shumë batuta gjatë emisionit dhe duhet që gjithmonë të jesh e vëmendshme sepse avokati është nga ata të ftuar që të bën pyetje gjatë bisedës. Pra nuk është ai përgjigjet. Po, ai mund të të pyesë. Ti je ti më. Kthe përgjigje. Jo, do të thotë kthej përgjigje me pyetje, po dhe ti duhet të jesh gjithkohon e ta kesh mendjen atje sepse realisht dukesh keq në moment që ai të pyet dhe ti thua si ku filluan po e lam. Do të jesh gjithkohon non-stop tek ai dhe jo të shkëpusësh vëmendjen në një gjë tjetër që ndodh. Është një nga personazhet më interesant në fakt dhe sa çfarë lloj tematike për cilën ai mund të flasë, nuk e di pse njerëzit e komentojnë dhe e ndjekin dhe duan aq shumë avokatin në mes të një karizmatik. Po, në mes të një bisede, un po bëja një pyetje politike që ishte shumë e rëndësishme aso kohë e tjerë me radhë kishte bënë me opozitën dhe në mes të bisedës ai kthehet dhe tha: "Kujdes se mund të trëmbejnë." Dhe un dalova dhe thash: "Pse avokat? Dukesh bukur sot." Ja, si bën komplimente. Dhe duhet ta kesh mendjen se, por shumë po mos sa kisha mendjen atë moment, do thoya çfarë është duke thënë, ku doli, pse doli kështu etj me radhë, po që duhet të jesh që nga për moderim, për bashkëmoderim. Dhe ky nuk ishte në siguri ditë për jashtë. Nuk ishte ky rasti për ditë për jashtë, tha. Kujdes, rasti ditë për jashtë, nuk ka qenë fakt ditë për jashtë kaq kështu, po ishte që bëri një batutë për vajzat kanë përshtypjen. Ishte një çik e ka bër atë edhe Bjonde Brune aty. Okej, okay, te Bjonde Brune u filloa pse Bjonde, pse Brune etj, pra edhe un jam mbaj pak bisedën, po themi se di që edhe njerëzit kanë qejf kur ai bën batuta. Se për shembull po të ishte vulgar, po themi, sigurisht që nuk do, po un e di, e njoh dhe e kuptoj mënyrën se si e thot, që ndonjëherë konceptohet edhe keq në publik dhe ndonjëherë ka pasur edhe komente që më thon se e duron kaq shumë ose etj, apo e di që nuk është se e bën atë lloj konotacioni, sepse e njoh dhe of kur ka ndodhur incidenti që do me thëni thash, avokat, këtu do të ndërpresim bisedën bashkë, sepse kur unë të jem në nivelin që ti mendojnë që duhet jem, atëre do bëjmë bisedën të ti. A, s'ke nivel ta? Se kisha me ty, tha. Ve që ndrojë. E kisha me politikanët. Amerikanët zojnë. Amerikanët zojnë. Shiko, për
plasja më e madhe që kam pasur me avokatin ka qenë për Albin Kurtin dhe përpara një muaji kur kam biseduar me të për herë të fundit, më ka thënë kishte të drejtë, kështu që është shumë e vështirë që avokati ngjela të thotë ke të drejtë. Kështu që do vi prapë, kërkon. Kështu që do vi prapë, po dhe mezi po pres në fakt. Vetëm që avokati është pak natyrë vështirë, ka nga ata të ftuar, domethënë problemi më i madh është ju duhet ta dini. Problemi më i madh i ftuarve është kur duan të jenë vetëm në studio. Dhe ka të ftuar që okay, ti vetëm mund të jesh shumë i mirë, po kur ke një tjetër dhe ke një person përballë që nuk mendon se si ti je akoma më i mirë. Dhe s'mund ta marrësh një person gjithmonë vetëm. Rasti avokatit apo dhe shumë të tjerë, duan të jenë vetëm në studio, unë këtë gjë e kam pak se ju ja u lejon. Shiko, nëse unë them që bëj një përshtim avokatit, me që okay, ka, do përpiqem pa ti. Dëgjoj, me të drejtë, nuk jam gjithmonë dakord me të. Po. Jam disa herë shumë dakord me të. Okay. Disa herë gjëra që thotë, për ca tema jam shumë dakord, për ca gjëra, po gjithsesi, e dëgjoj edhe është interesant në atë. Kështu që mund të bësh një pjesë ta marr. Po do të jetë një stin elektorale shumë shpejt. Dhe do të domthon ka filluar praktikisht. Të zuri prap. Gjithmonë kur i nis gjatë për të parë. Po, është edhe gjë e mirë, sepse do të ketë vëmendje tek programi dhe do ti do të kesh ti ke njohjet në politikë, pra të ftuarë që të vinë aty. Do të jetë një peshë tjetër, po. Sot e mendoj që po, është një gjë shumë e mirë që më ka kapur Kristina elektorale. Aso kohë jo për shkak të s'më duhet gjithë kjo vëmendje tani për të bërë një program për ditë 4 orë ka qenë. Breaking sepse duhet të kem siguri, nuk i njoh shumë mirë politikanët, nuk e di natyrën se si duhet i komunikoj, si duhet i flas sot po, për shkak të sot e kam, më thën jam shumë e lumtur që është stin elektorale, edhe jam shumë e lumtur që ka ngjarje. Shqipëria në fakt është një vend që ka gjithmonë çdo ditë një gjë të re, gjithmonë ka një ngjarje. Prandaj jam pak e qet për këtë pjesë sepse e di që gjithmonë do ndodhi diçka. Shumë e di shumë mirë që politika është pak e vështirë, duhet të jesh kujdesshëm edhe në komentet që bën sepse okay, personi që të ke në studio mund e kupton thelbin tënd të tjerë me radhë, por në ekran mund të tingëllojë ndryshe në rast se ti bën një batutë me një politikan apo me dikë tjetër. Uroj të shpresoj të shkojë mirë, unë nuk është se i kam shumë frikë debatet të ashpra. Është pika jote e fortë politika, si Dorel? Sot besoj që po. Na dhe unë mendoj se po. Më përpara nuk do të thaj, vërtet? Kam për po, edhe në përvojën tim më hershme në A2 kishte shumë politikë sepse është natyra e lajmit edhe gjërave të tilla. Edhe ajo që mësova unë është që ca prej tyre janë më të mirë se sa duken nga ekrani. Dhe ca që duken mirë në ekran është vërtet, po. Jam shumë dakord. Ca janë shumë butallënse se sa duken në ekran. Në ekran, po mund t'u gjesh ata. E mira është që vinë sepse kanë nevojë që të shfaqen, duan të janë të papërtuara, zoti i madh, si mund të shkojë një gjithmonë të gaxhën. Në 5 studio në një ditë, domethënë 5 televizione të ndryshme. Është mendoj edhe më bën puçra. Po gjithsesi.